Shëndetë të dashëm dhe mi kesha, ja kur takuam përsëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Sot do të flasim për një mësim shumë të rëndësishëm për sa i përket veprimeve matematikore, pra ti dim si themi në italisht. Kemi addizione, pra addizione do të përkthejni, më falni, mbledhje. Sottrazione, sottrazione zbritje. Moltiplicazione është shumëzimi. Divizion është pjestimi. Pra le të shikojmë këto më mirë. Pra l'addizione, pra mbledhja. Folja që do të themi është sommare, pra sommare mbledh. Ja dhe një shembull. 4 più 5 uguale 9. Pra 4 plus 5 barabart me 9, kështu do ta themi. Në rregull, zbritja, la sottrazione, zbritja. Dhe folja që është sottrarre. Në rregull, dhe ku themi 7 meno 5 uguale 2. Pra 7 minus 5 barabart me 2. Në rregull. Këtu kemi la moltiplicazione, pjestimi, dhe folja është moltiplicare, shumëzoj. Në rregull. Pra 5 per 8 uguale 40, 8 per 5 barabart 40. Dhe tjetra, la divizione, pjestimi, dhe folja është dividere. Në rregull. Pra pjestoj. Për çdo gjë të paqartë lëni te komentet, siç e shikoni unë ju fokusova edhe këto mësimat shtes, pra edhe ato çfarë kam brenda. Faleminderit për vëmendjen dhe mos harroni të jepni like, ta shpërndani videon dhe të pajtoni nëse je i ri ose e re te kanali im. Mirupafshim.